Përshëndetje Renaldo, cilat janë lëvizjet më të fundit në kampin blu? Çfarë pritet të ndodhë? Mirëdita Leoneta, pak orë për para përfundimit të afatit për regjistrimin e koalicioneve në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, në selinë e Partisë Demokratike, janë duke u zhvilluar takime të shumta me sekretarin të Partisë Demokratike Lulzim Basha, ekipit negociator të Partisë Demokratike dhe aleatëve të tjerë të opozitës së bashkuar për të arritur një marrëveshje për koalicionin me të cilin do të dalin në këto zgjedhje opozita e bashkuar, pra konkretisht Partia Demokratike dhe aleatët e saj më të vegjël. Kë ka takuar sot kryetari i Partisë Demokratike dhe cilat janë takimet që priten gjatë kësaj dite? Kryetari i Partisë Demokratike ka zhvilluar një takim më herët me Fatmir Mediun e Partisë Republikane. Në këtë moment, sapo kam rritur në selinë e Partisë Demokratike, Agron Duka i Partisë Agrare Ambientaliste. Ndërkaq, në orën 13, në selinë e Partisë Demokratike do të mbërrijë Dashamir Shehi, më pas në 14 Shpëtimi Drizi i PDU-s dhe në 14:30 do të jetë radha e Enard Ndokës për të mbyllur marrëveshjen e koalicionit me Zotin Basha. Cilat janë edhe dilemat e fundit, me kë nuk është arritur akoma një marrëveshje nga ana e kreut të Partisë Demokratike Lulzim Basha? Me Agron Dukën ka qenë marrëveshja e parë që është arritur. Zoti Duka do të ketë një mandat të sigurt në Durrës, pra në vendet fituese, do të jetë i dyti në listën e Durrësit, ndërsa do të ketë edhe 12 emra të tjerë në 12 qarqet, por jo në vendet fituese. Ndërkaq Dashamir Shehi do të jetë kandidat në listën fituese të Tiranës dhe do të ketë edhe 3 emra të tjerë në listën jo fituese në qarqe të ndryshme. Shpëtimi Drizi do të ketë kandidat në 11 qarqe, por kjo ka qenë edhe një nga marrëveshjet më të vështira që ka zgjatur më shumë mes zotit i Drizi dhe Partisë Demokratike. Burimet thonë që marrëveshja është pothuajse e përfunduar. Zoti i Drizi do të ketë 2 mandate të sigurta në listë, por mbetet për tu parë se cili do të jetë përfundimi i takimit që do të zhvillohet pas pak minutash në selinë e Partisë Demokratike për të parë edhe se sa vende do të ketë të sigurta në listë zoti i Drizi, ndërkaj zoti Doka e ka siguruar një vënd në listën e sigurt dhe do të ketë 7 kandidat të tjerë në listën jo fituese. Por surprizë e këtyre negociatave ka qenë edhe Fryma e Re Demokratike e zotit Bamir Topi. Gjatë këtyre ditve, grupi negociatori i Partisë Demokratike ka zhvilluar negociata me zotin Sali Sheu, përfaqësuesin e Frymës së Re Demokratike, për të arritur një marrëveshje koalicioni edhe me Frymën e Re Demokratike. Kujtojmë që zoti Topi ka qenë një nga përfaqësuesit e lartë të Partisë Demokratike, që u largua më pas të meloi partinë e vet dhe në 2015 ka qenë në koalicion me Partinë Socialiste. Po, Renaldo, një në fakt nga negociata që është diskutuar edhe më gjërësisht ka qenë edhe me zotin Mediu. Nga diskutime që janë bërë deri tani, ka marrë ato çfarë pretendonte? Sapo ka përfunduar në fakt dhe është duke dalë zoti Mediu nga selia e Partisë Demokratike. Zoti Mediu ka kërkuar më shumë se një emër në listën fituese, por pas pak ai do të ketë një komunikim me mediat për të treguar edhe se cilat kanë qenë detajet e kësaj marrëveshje, Leoneta. Mirë, Renaldo, të falenderoj për këtë informacionin që përcollën në studion e Euronews Now.